Abuzoi seksualisht me 26 vjeçaren procedohet 54 vjeçari nga Izraeli. Një 54 vjeçar nga Izraeli po procedohet në gjendje të lirë nga policia e Shkodrës pas një kallëzimi për abuzim seksual ndaj një shtetaseje nga Izraeli të ndodhur në një hotel në zonën turistike të Thethit. Burimet zyrtare nga policia e Shkodrës bëjnë me dije se specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Shkodër kanë referuar materialet në prokurorim pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër, ku është nisur procedimi penal në gjendje të lirë për shtetasin LC 54 vjeç me banim në Izrael. Procedimi ndaj tij erdhi pas kallëzimit të bërë nga shtetësja e Z 26 vjeç, gjithashtu banuese në Izrael, e cila ka deklaruar se në datë 9 tetor 2025 është abuzuar seksualisht në ambientet e një hoteli në fshatin Theth, thuhet në njoftimin e policisë.